Përfundon prishja e objekteve që pengonin nën kalimin e Unazës së Re, banorët e Astirit u përplasën me policinë që mbështeti KMT-n në shembjen e tyre. 13 persona nga të dyja palët u lënduan nga bombat molotov, gurët dhe gazi lotësjellës. Policia nuk arrin të gjejë ish-kryetarin e Bashkisë së Vorës Agim Kajmakun. Të dhënat e sistemit TIMS tregojnë se ai rezulton të jetë në Shqipëri, por nuk përjashtohet mundësia që të ketë kaluar ilegalisht kufirin për t'i shpëtuar arrestimet. Gjykata e krimeve të rënda ka dënuar me 32 vjet burg Mariana Çmetën, 24 vjeçaren që akuzohet se helmoi dhe mbyti vjerrën e saj e reja i mohoi akuzat për ngjarjen e rëndë që ndodhi 2 vjet më parë në Kamës. Koncesionet në shëndetësi po te kalojnë planifikimet e bëra të kontratave për shërbimet që po ofrojnë në spitale, duke vënë në vështirësi Ministrinë e Financave. Koncesioni seteve kirurgjikale e ka te kaluar fondin që në muajin shtator. Moti i keq sjell sërish probleme në vend. Era e fortë detyron portet e Durrësit dhe të Vlorës të pezullojnë lundrime, ndërsa në disa zona mungon energjia elektrike. Probleme edhe në vendet e rajonit Lugë të Italisë shpallet gjendja e emergjencës. Elsejt Hysaj është në pritje të largimit nga Napoli. Mediat italiane shkruajnë se mbrojtësi kombëtarët shqiptare mund të qëndrojë sërish në Itali pasi pëlqet nga Roma, por Napoli kërkon 25 milion euro për kartonin e tij. Në mbrëma të gjithëve, mirë se vini në edicionin informativ të orës 19:30 minuta. Këtu në Klan do të jemi së bashku për të njohur me zhvillimet kryesore të deri tanishme. Banorët e zonës Astirit janë përplasur me forcat e policisë që mbështetën inspektoratin kombëtar të mbrojtjes territorit në prishjen e ndërtimeve të cilat preken nga projekti i nënkalimit të Unazës së Re. 13 banorë dhe efektiv të policisë u lënduan nga bombat molotov dhe nga gazi lotësjellës i përdorur nga palët, por asnjëri prej tyre nuk pati rrezik për jetën. Marrim më shumë detaje mbi. Prej orëve të para të mëngjesit deri në orën 18 të së martës, Inspektoriati Kombëtar për Mbrojtjen e Territorit ka shembur të 33 objektet në lotin e parë të segmentit rrugor nga rreth rrotullimi Shqiponja deri tek pallati me shigjeta. Pas shembjes së tyre i hapet rrugë edhe ndërtimit të nënkalimit, e cila shihet si një nyje që do të çlirojë trafikun në kryeqytet. Por aksioni i Inspektoriatit Kombëtar për Mbrojtjen e Territorit u shoqërua me tensione në orët e para të mëngjesit. Ky është momenti kur banorët e zonës së Astirit ju përgjigjen me molotov dhe gur punonjësve të Inspektoriatit Kombëtar për Mbrojtjen e Territorit, që nisën shembjen e objekteve që preken nga projekti i nënkalimit të Unazës së Madhe. Një bomë me molotov shpërthen fare pranë një autobusi me pasagjeri, i cili fatmirësisht shpëton nga zjarri. Sulmit të banorëve policia ju kundërpërgjigj me gaz lotësjellës. Nga përleshja 13 persona mbetën të plagosur, mes tyre 5 punonjës të policisë dhe 8 banor, pas marrjes së ndihmës mjekësore, që të gjithë lanë ambientet e spitalit të traumës në orët e pasdites. Fillimisht Partia Demokratike raportoi se nga përplasja një protestues kishte humbur jetën. Një nga banorët e Unazës, një nga protestuesit sot ka humbur jetën për shkak të dhunës që është ushtruar nga policia e Sandër Leshit dhe Edi Ramës. Por fatmirësisht, asnjë nga banorët dhe efektivët e plagosur nuk pati rrezik për jetën. Pas përplasjes në orët e para të mëngjesit, situata u qetësua dhe Inspektoriati vijoi me prishjen e 33 objekteve që preken nga projekti i përfolur për shkak se tenderi i parë u fitua nga kompania DH Albania me dokumenta të falsifikuar. Janë shoqëruar në komisariate rreth 20 persona që ushtruan dhunë dhe kundërshtuan forcat e policisë gjatë aksionit të IKMT-s. Nga 33 objektet që u shembën, 21 prej tyre janë shpronësuar, ndërsa pjesa tjetër është skualifikuar nga procesi i legalizimit. Për pronarët e objekteve pa leje, Bashkia e Tiranës ka ofruar bonus qeraje për 3 vite ose banesa sociale, por kjo ofertë është refuzuar prej tyre. Kryetari i opozitës Lulzim Basha thotë se Rama dhe Veliaj do të mbajnë përgjegjësi për dhunën e banorëve të Astirit. Lulzim Basha ka premtuar se pasardhjes së demokratëve në pushtet, këta banorë do të dëmshpërblen me çmimin e tregut për çdo centimetër pronës tyre.
Nga spitali i traumës ku pa nga afër banorët e lënduar që u plagosën gjatë përplasjes me policinë në zonën e Astirit, Lulzim Basha akuzoi kryeministrin Rama për dhunë të planifikuar ndaj qytetarëve. Sipas kreut të opozitës, ky skenar ka për qëllim fshehjen e aferës 40 milion euro të projektit të unazës së re. Ky është një skenar i përgatitur me kujdes, i ka një qëllim dhe vetëm një qëllim, të çonte drejt gjakosjes qytetarëve, të çonte drejt përgjakjes qytetarëve, të çonte drejt konfrontimit me forcat e rendit për të fshehur vjedhjen e madhe që Edi Rama, Erion Velia dhe të tjerët kanë planifikuar tek jashtëquajturi projekt i unazës së re, me vetëm një qëllim për të mbushur xhepat e tyre me 40 milion euro të korrupsionit. Me premtimin se pasardhjes së demokratëve në pushtet, banorët e Astirit do të kompensohen me vlerën e tregut. Kreu i opozitës paralajmëroi vënien përpara ligjit të përgjegjësve të këtyre akteve. Paralajmëroi gjithë secilin përgjegjës për këtë, nga urdhruesi, që qartësisht është Edi Rama, është Erion Velia, janë ekzekutorët se do të mbajnë përgjegjësi para ligjit. Çdo centimetër katror i pronës së tyre do të kompensohet me vlerën e tregut, edhe atyre të përjashtuara në mënyrë kriminale nga kompensimi, do të kompensohen me vlerën e tregut, me ardhin e Partisë Demokratike në pushtet. Basha tha se opozita do të jetë në mbrojtje të ligjit të kushtetutës dhe interesit publik të banorëve të Astirit. Dhe për situatën e krijuar ditën e sotme tek unaza e madhe ka patur një reagim nga Presidentit të Republikës Ilir Meta. Ai thotë se është e papranueshme dhuna e përsëritur ndaj banorëve të cilët protestojnë në mbrojtje të shtëpive dhe të pronave të tyre. Meta thotë se arroganca përballë mjerimit dhe traumës që po u shkaktohet këtyre familjeve për muaj të tërë është e patolerueshme. Kreu i shtetit u bën thirrje banorëve të ruajnë qetësinë dhe të mos bien prej provokimeve dhe pa lutulen me njëherë në dialog. Një reagim ka pasur edhe nga kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj, nëse ke marr parat apo përqindje në pallat është e arsyeshme ta ndalosh sabotimin e Tiranës. Partitë e ngritura mbi kulturën e zaptim bllokimit në pikjat prishën ndërtimet e kompensuara të Astirit, përfundon bllokimi 2 vjeçar i unazës, shkruan Veliaj në reagimin e tij në Twitter. Policia nuk ka arritur ende që të gjejë ish-kryetarin e Bashkisë së Vorës, Agim Kajmakun, referuar sistemi tim sa i rezulton ende në territorin shqiptar, ku po fshihet për të shpëtuar arrestimit, por nuk përjashtohet edhe mundësia që ai të ketë kaluar kufirin ilegalisht. Policia nuk ka arritur të gjejë Agim Kajmakun, ish-kryetarin e Bashkisë së Vorës, i shpallur në kërkim me 3 akuza, ato të shpërdorimit të detyrës, falsifikimit të formularëve dhe ushtrimi funksioneve pas mbarimit të detyrës. Uniformat blu kanë ushtruar kontrole në disa banesa, por pa rezultat. Prokurori Kol Hysena i kishte lënë afat ish-kreut të Bashkisë së Vorës që të paraqitej ditën e martë në prokurori, në të kundërt do të shoqërohej forcërisht. Por Kajmaku, që ka ngarkuar një avokat për ta ndjekur këtë çështje, ka zgjedhur të arratiset. Referuar sistemit TIMS, Kajmaku ndodhet ende në territorin shqiptar. Kështu pretendojnë edhe familjarët të pyetur nga televizioni Klan. Policia dyshon se ai po fshihet tek miq apo të afërm të tij, por nuk përjashtohet mundësia që të ketë kaluar ilegalisht kufirin. Numri i telefonit të tij celular rezulton i padisponueshëm. Numri Vodafone që thirrët mund të ketë fikur telefonin. Kajmaku, që në pak ditë sheh veten nga drejtimi i Bashkisë së Vorës në një të kërkuar nga drejtësia, akuzohet nga prokuroria se ka shkarkuar 2 nënkryetarët e bashkisë, pasi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i kishte hequr mandatin atij për shkak se kishte fshehur një hetim në Greqi për përdorim të parave false. Në këtë detyrë ai emëroi shefin e tij të kabinetit, Gentian Picarin, por prokuroria thotë se ashtu si në shkarkimin e 2 nënkryetarëve, edhe në këtë vendim ai ka falsifikuar datën. Nëse akuzat e prokurorisë do të provohen në gjykatë, 2 nënkryetarë do të kthehen në detyrë dhe Këshilli Bashkiak do të ketë mundësinë të zgjedhë njërin prej tyre për të ushtruar funksionet e kryetarit deri në zgjedhjet e pjesshme që duhen dekretuar nga Presidenti i Republikës Ilir Meta. Griseldo Kusi i shpallur në kërkim për vrasjen në një të ri, ngjarje e cila ka ndodhur 4 muaj më parë, është dorëzuar në polici. 31 vjeçari akuzohet se në bashkëpunim me vëllain e tij qelloi për vdekje me pistolet teknikun e kondicionerit. Griseldo Kusi, një prej vëllezërve që akuzohet për vrasjen e teknikut të kondicionerit Indrit Çelaj, është dorëzuar në policinë e Tiranës. 31 vjeçari fshihej prej 22 gushtit të këtij viti. Për këtë ngjarje vijon të jetë ende në kërkim vëllai i tij Albano Kusi, që akuzohet se në bashkëpunim me Griseldon ekzekutuan me një plumb në kokë Indrit Çelajn. Ky i fundit u qellua për vdekje teksa po punonte në një vilë në pronësi të vëllezërve Kusi për rregullimin e kondicionerit.
Griseldo e Albano Kusi u shpallën në kërkim dhe ndaj tyre është dhënë masa e sigurisë arrest me burg në mungesë. I riu nga Mallakastra ishte dërguar nga firma për të cilën punonte, që të montonte një kondicioner në vilën e familjes Kusi. Autorët kanë qenë të pakënaqur me punën e teknikut të kondicionerit dhe pas debateve qelluan për vdekje me armë. Për këtë ngjarje janë vënë në pranga 4 persona, mes të cilëve pronari i vilës që po rikonstruktohej. Bujar Kusi, Edmond Sula, Ferdinand Bakalli dhe Luan Çela. Ata akuzohen për disa vepra penale, nga vrasja e kryer në bashkëpunim dhe për kraja e autorit të krimit, deri në moskallëzim krimi. Dhe do të flasim për një tjetër vedorzim tek autoritetet policore, është rasti Gjovalin Alias, i akuzuar si bashkëpunëtor në ekzekutimin e Erizefit në Zellë Xhuxh të Mirditës, krimi ndodhur në 2 tetor të këtij viti. 34 vjeçari dyshohet se u nxorë në prit nga Alia, shoku i tij fëmijërisë, ai ka mohuar akuzën duke u shprehur se udhëtoi së bashku me Zefin ditën e vrasjes, por u sulmuan nga 2 persona të cilët donin që të vrisin edhe atë. Policia thotë se Alia ka qëndruar i fshehur në zonën e Fanit në Mirditë dhe u dorëzua pas negociatave që u zhvilluan me familjarët. Gjykata e krimeve të rënda ka dënuar me 32 vite burgim Mariana Çmetën, të rinj që akuzohet se helmoi me fotoksin dhe mbyti vjerrën e saj. Gjykata e krimeve të rënda ka dënuar me 32 vite burg Mariana Çmetën, të rinj që akuzohet se helmoi vjerrën 2 vjet më parë. Në seancën e të martës, 24 vjeçaria ju drejtua trupit gjykues, duke mohuar akuzën me fjalët jam e pafajshme përballë vetes dhe Zotit. Më herët prokuroria kishte kërkuar dënimin e Çmetës me 35 vite burg. Fillimisht ngjarja brenda familjes Lami u konsiderua si vdekje natyrale, ndërsa e reja ishte rrëfyer tek hoxha i fshatit, ku kishte pranuar se kishte qenë ajo që e kishte helmuar vjerrën pas debateve që kishte pasur me të. Ngjarja e rëndë ka ndodhur në 30 prill 2017 në Kamës. Sipas hetimeve të prokurorisë ka rezultuar se Mariana Çmeta ishte vetëm në banesë me vjerrën e saj. Ajo i ka ofruar një pije ku kishte hedhur fotoksin. Pasi e ka helmuar, mes nusës dhe vjerrës ka pasur edhe një përleshje derisa Çmeta e ka mbytur me duar. Fillimisht e reja nuk pranoi krimin, duke deklaruar se kishte qenë në gjumë, mirë po një vit më vonë gjithçka u zbardh. Rrëfimi që nusja e shtëpisë Mariana Çmeta kishte bërë për vrasjen tek hoxha Hysen Sheu ishte regjistruar i gjithi në video nga ky i fundit. Policia e shtetit ka njoftuar ekstradimin nga Belgjika të një 43 vjeçari të dënuar për trafik droge. Bëhet fjalë për Kristian Demçen nga Lushnja, i dënuar me 7 vjet e 4 muaj burgim. Në 10 maj të 2014 Demçe, në bashkëpunim me disa persona të tjerë, tentoi të trafikojë rreth 300 kg kanabis drejt Italisë me avionin që drejtohej nga Giorgio Riformato. Sipas hetimeve, Demçe ishte njëri nga personat që pristet ngarkonte lëndë narkotike në avionin italian. Trafikimi nuk u realizua pasi gjatë uljes avionit ju prish njëra nga rrotat që çoi edhe në zbulimin e autorëve. Kryeministri Edi Rama ka premtuar se brenda 6 muajve të parë të vitit të ardhshëm aplikimi për shërbimet në administrat do të kryhet tërësisht online. Të gjitha kërkesat, letrat dhe dokumentat që dorëzohen në sportelet publike nga qytetarët do zëvendësohen me aplikime online. Ky premtim elektoral i socialistëve në vitin 2017, Edi Rama thotë se do të përmbushet brenda gjysmës së parë të vitit 2020. Shumë shërbime nuk do të jepen më duke kërkuar qytetarin që të vijë te sporteli. Por nga telefoni, nga kompjuteri. Në takimin e përjavshëm me koordinatorët e bashkëqeverisjes, kryeministri e vlerësoi këtë nismë si shumë të rëndësishme për të luftuar korrupsionin në zyrat e shtetit, e veçanërisht në zyrat kadastrale ku abuzimet, siç pranon, janë edhe më të mëdha. Kadastra, që është një problem shumë i madh, po e studiojmë dhe absolutisht aplikimet do të bëhen të gjitha online dhe pa pasur mundësi të gryhen xhepin për të marrë thjesht dosjen për ta regjistruar. Projekti për digitalizimin e aplikimeve në sportelet publike detyron punojësit e administratës të sigurojnë vetë dokumentacionin që ju nevojitet qytetarëve për aplikimet e tyre, nëse dokumentat janë shtetërore. Sipas parashikimit të kryeministrit, në mesin e vitit të ardhshëm do të mbyllen të gjitha sportelet për aplikimet duke u kthyer online. Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka pritur në zyrën e tij 4 ambasadorë të cilët janë të akredituar në Tiranë për rreth 90 minuta. Ai bisedoi me të ngarkuarën me punë të Shtetet Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Leila Mozesonesh,
Ambasadorin e delegacionit Bashkimit Evropian Luigi Soreka, të Gjerman Peter Zingrav dhe diplomatin britanik Norman Burime nga Selia Blu bëjnë të ditur se në qendër takimit ka qenë reforma zgjedhore. Ambasadorët nuk kanë bërë komente në përfundim të takimit. Janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës ato të cilat deklarojnë se do të vijojnë që të punojnë për ngritjen e një sistemi drejtësie që është transparent, eficient dhe i lirë nga korrupsion. Në një video mesazh publikuar teksohet se lufta kundër këtij fenomeni është prioriteti i punës së ambasadës së Shteteve të Bashkuara. Gjithashtu ajo thotë se 1 në 3 gjyqtar deklaruan pasuri me vlerë mbi 250.000 euro në vit, disa deklarojnë disa miliona dollar, thuhet pikërisht në këtë video mesazh. Për të trajtuar këto praktika Qeveria ka bërë edhe 2 ndryshime të tjera në paketën fiskale. Automjetet me motor elektrik do të përjashtohen nga TVSH-ja, ndërsa të gjithë personat e 2 punësuar duhet që të plotësojnë deklaratën e tyre individuale të ardhurave. Qeveria ka vendosur që të bëjë një tjetër përjashtim nga datimi mbi vlerën e shtuar për makinat e reja me kilometrazh zero të cilat kanë motor elektrik. Ndryshimet në ligjin për TVSH-n janë miratuar në Këshillin e Ministrave dhe tashmë pritet të marrin votimin në Kuvend. Kjo është iniciativa e dytë që mazhoranca merr në mbrojtje të ndotjes së mjedisit dhe shkarkimeve në ajër. Një vit më parë, me kërkesë të Bashkisë së Kryeqytetit, Parlamenti vendosi të ulë në 10% TVSH për autobusët elektrik që përdoren në transportin urban. Nisma e këtij viti nuk përfshin vetëm automjetet për përdorim personal, por edhe ato që përdorin në transportin e udhëtarëve. Në miratimin e paketës fiskale për vitin 2020, Ministria e Financave dhe Ekonomisë ka vendosur po ashtu që të detyrojë çdo person që është i 2 punësuar që të plotësojë deklaratën individuale të ardhurave personale, pavarësisht nëse kalon apo jo pragun e realizimit të vlerës 2 milion lek në vit. Nga kjo nisëm sipas llogarive të Drejtorisë së Tatimeve, pritet që vitin e ardhshëm të dorëzojnë deklaratë të ardhurave personale 26.000 persona më shumë nga 9.600 që e kanë dorëzuar për 2018. Të gjithë të individ tashmë do të paguajnë tatim më të lartë për pagën e tyre. Të ardhurat nga kjo taks për vitin e ardhshëm parashikohet të jenë 47.5 miliard lek. Do të flasim tani për koncesionet në shëndetësi. Janë disa prej tyre të cilat janë duke tejkaluar planifikimet që ka bërë qeveria në kontratat koncesionare për shërbimet që po ofrojnë në spitale, duke vënë në këtë mënyrë në vështirësi Ministrinë e Financave. Buxheti i shtetit po përballet me një kërkesë të rritur sa i përket pagesave që duhet të bëjë për disa koncesione të dhëna në sektorin e shëndetësisë. Shqetësimet më të mëdha lidhen me kontratën koncesionare të ofrimit të setit të pajisjeve kirurgjikale, ku sipas një analize të bërë nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë, deri në muajin shtator, fondi i caktuar për këto pajisje që ofrohen nga kompania koncesionare dhe paguhen nga buxheti është tejkaluar me $320.000. Vlera që parashikohej të paguhej për të gjithë vitin në planin e Ministrisë së Financave ishte $16 milion, por për 9 muaj, kërkesat për setet kirurgjikale arritën në vlerën e $16.300.000, duke tejkaluar për të dytin vit shumën që ishte planifikuar në kontratën koncesionare. Një vit më parë, qeveria u detyrua të paguante $5 milion më shumë për koncesionarin e sterilizimit. Koncesioni që kapi do të vazhdojë të marrë $8.7 milion, sa është dhe vlera që parashikohet në kontratë, për shkak se nuk është tejkaluar numri personave që kanë bërë kontrollin bazë mjekësor. Nga viti i ardhshëm buxheti do të nisë edhe pagesat për koncesionin e ofrimit të shërbimeve laboratorike në spitale, të cilat do të kushtojnë $12.8 milion në vit. Në total, koncesionet në shëndetësi kapin vlerën e $388 milion. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Moti i keq ka përfshirë të gjithë vendin. Në portet e Durrësit dhe të Vlorës është pezulluar lundrime për 48 orë të ardhshme. Rreshet e shiut të shoqëruara me erë të fortë kanë përfshirë sërish të gjithë vendin. Më problematike situata është në porte. Në Vlorë, gjatë orëve të fundit është pezulluar lundrimi detar. Me urdhër të kapitenerisë së Vlorës, tragedi linjës Vlorë-Brindisi për 2 ditët e ardhshme
nuk do të lundrojnë në itinerarin e caktuar, ndërsa mjetet e vogla lundruese dhe anijet e peshkimit do të qëndrojnë të ankoruara në zonën e triportit në Zvërnec. Rikthimi i mjeteve lundruese në det do të bëhet vetëm pas mbrëmjes së datës 13 nëntor, kur edhe pritet një përmirësim i kushteve meteorologjike. E njëjta situatë është edhe në portin e Durrësit. Edhe aty kapiteneria ka kërkuar që në 48 orët e ardhshme të mos dalin në lundrim në det të hapur anijet e vogla që nuk përballojnë dot dallgët. Moti i keq ka shkaktuar probleme edhe në disa akse rrugore. Në Llogara, si pasojë e erës së fortë, janë rrëzuar shtyllat e tensionit lartë si dhe disa pemë, duke bërë këtë aks të pakalueshëm. Problematike situata është edhe në disa zona rurale në Librazh dhe Prenjas. Stuhit kanë dëmtuar linjat e tensionit mesëm 6 kV duke lënë pa energji disa pjesë të këtyre qyteteve dhe fshatrat përreth. Ekipet e emergjencave po punojnë për riparimin e linjave. Dhe jugu i Italisë është përfshirë nga moti i keq në Siçili është shpallur gjendja e emergjencës. Një val e motit keq me rreshje të dendura dhe përmbytje ka goditur jugun e Italisë. Rreshjet e dendura shndërruan në lumenj të furishëm disa rrugë në rajonin jugor të Bazilikatës, duke shkaktuar rrëshqitje toke e bllokim të disa rrugëve. E njëjta situatë edhe në Siçili, ku autoritetet kanë shpallur gjendjen e emergjencës në qytetin e Raguzës dhe zona të tjera. Shkollat janë mbyllur për shkak të vështirësisë në qarkullimin rrugor si pasojë e përmbytjeve. Rreshjet e shiut janë shoqëruar edhe me erëra të forta. Megjithatë, deri më tani nuk flitet për të plagosur. Moti i keq ka shkaktuar përmbytje edhe në veri, siç duket qartë në këto pamje në sheshin qendror të Venecias. Sipas kryeministrit Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev, projekti i mini Schengenit ballkanik do të sjellë vetëm të mira për rajonin. Do ndjekim në vim kronikën e përgatitur nga kolegët e Klan Maqedonisë. Çështja e Schengenit ballkanik dhe takimi i fundit në Ohër ishte në fokus të prezantimit qeveritar të buxhetit për vitin 2020, që sipas autoriteteve qeveritare do të jetë 3.6 miliardë euro. Kryeministri Zaev theksoi se masat për lëvizje të lirë të qytetarëve dhe mallrave janë në frymën e procesit të Berlinit dhe agjendës ekonomike europiane. Unë besoj se ky proces i mini Schengenit do të sjellë benefite për të 6 vendet e Ballkanit perëndimor. Zëvendës kryeministri Bujar Osmani thotë se iniciativa nuk ka perspektivë pa Kosovën. Si parti shqiptare në pushtet, Osmani thotë se kanë 3 parakushte. Ne si BDI kemi pasur 3 parakushte, një të ftohen gjitha vendet, në dytë këtë mbështetje nga SBA, në tretë këtë mbështetje nga Bashkimi Evropian. Analistë të njohjes së politikave të rajonit kanë patur mendime të ndarë rreth suksesit të kësaj iniciative. Të parët theksojnë se nuk ka asgjë të keqe në bashkimin e këtij rajonal, të tjerët konsiderojnë se pa përfshirjen e të gjithë vendeve të Ballkanit perëndimor, kjo nismë nuk do të ketë sukses. Me ndërmjetësimin e presidentit francez Emmanuel Macron janë takuar në Paris kreu i shtetit Kosovës Hashim Thaçi dhe homologu i tij serb Aleksandar Vučić. Pas takimit Thaçi ka deklaruar se Prishtina është e gatshme të vijojë dialogun për një marrëveshje paqe me Beogradin. Siç ishte planifikuar që vitin e kaluar, Hashim Thaçi dhe Aleksandar Vučić u takuan sërish këtë herë me ndërmjetësimin e homologut të tyre francez Emmanuel Macron. Presidentët e Kosovës dhe Serbisë ndodhen në Paris ku marrin pjesë në forumin e paqes së bashku me liderët e më shumë se 30 vendeve të botës. Çështja e dialogut me Serbinë ishte një nga temat kryesore të takimit, ku presidenti Thaçi u shpreh i gatshëm për ta vijuar atë, siç njoftoi në Facebook. Në këtë takim rikonfirmova se Kosova është e gatshme të vazhdojë dialogun në kërkim të një marrëveshjeje për paqe, e cila duhet të sjellë njëojë reciproke dhe antarësimin e Kosovës në Kombet e Bashkuara, por edhe më shumë paqe e stabilitet në të rajonin tonë. Mediat serbe shkruajnë se Vučić ripërsëriti qëndrimin e tij se kthimi në tryezën e bisedimeve do të ndodhë vetëm kur tarifat doganore për mallrat serbe të vendosura nga qeveria Haradinaj të hiqen. Dialogu Kosovë-Serbi, ndërmjetësuar nga shefja e diplomacisë europiane Federica Mogherini, u pezullua në nëntorin e vitit kaluar kur Ramush Haradinaj vendosi të tatojë me 100% të vlerës mallrat serbe që hynin në territorin e Kosovës. Por çfarë mendojnë analistët në Serbi për këtë takim që është zhvilluar në Paris? Ndjekim Idros Seferi.
Serbia beson se Franca ka zgjitur Beogradin si partner kryesor në rajon. Takimi i papritur në mes të presidentit Hashim Thaçi dhe Vučić konsiderohet si marrja e autorësisë së zgjidhjes së problemit. Analisti Milivoje Mihajlović thotë se Franca dëshiron të tregojë se Kosova është problemi i Evropës dhe se Macron është burgshtetas i fuqishëm. Duke u përpjekur të zgjidhë çështjet ballkanike dhe problemin e Kosovës, Macron kthehet në portën e madhe. Natyrisht që ai shqetësohet për votuesit e tij, që të kryej përshtypjen që është një president i fuqishëm francez, siç ka qenë De Gaulle. Mihajlović beson se përpjekjet do të jenë që dialogu dhe Ballkani të ngelen probleme evropiane për të mos ulur Rusinë në tavolinë. Një Rambuje e re do të ishte njësoj si e vjetra dhe nuk do të ishte as në dobi të shqiptarëve dhe as të serbëve, por mbase vetëm për amerikanët. Por një konferencë ndërkombëtare që jep një zgjidhje afatgjatë nuk i leverdis tani amerikanëve, pasi në tavolinë do të uleshin edhe rusët. Serbët besojnë se presidenti francez dëshiron të ketë pjesë në zgjidhjen e problemit Kosovë-Serbi. Idro Seferi, TV Klan, Beograd. Tirana e Nonës është libri më i ri i Blendi Fevziut. Ai ka folur përpara lexuesve duke treguar se subjektin e kishte menduar që është para 20 viteve. 3 gra të moshuara dhe një qytet që gjallon mes halleve e gëzimeve të përditshmërisë. Libri Tirana e Nonës i risjell gazetarin e njohur Blendi Fevziu para lexuesit përmes rrëfimeve që zën fill nga fëmijëria e tij. Nuk është vetëm saga e familjes së autorit që shtjellohet përmes personazhit të stërgjyshes, së motrës dhe kushërirës së saj, por historia e një qyteti si Tirana. Rrëfimet e tyre nuk ishin rrëfime të zakonshme, që janë fantastike të çdo gjyshe, të çdo njeriu sepse eksperiencat jetësore janë të jashtëzakonshme. Ato që janë rrëfime që lidheshin me historinë e Tiranës, me historinë e Shqipërisë, me zhgënjimin që ato kishin raport me politikën, me zhgënjimin që kishin raport me miqësitë personale, gati-gati dhe me problemet e brendshme familjare si çdo familje, domethënë hatërmbetjet, prishjet, divorcet. Fevziu thotë se subjekti i këtij libri qëndroi në mendjen e tij prej më shumë se 20 vitesh. Secili kapitull shkruhet si një libër mbete, pra mund t'i lexosh edhe kapituj të ndarë nga njëri tjetri, por njëkohësisht kanë një histori. Dikush do ta marrë, dikush do ta kalojë pa e parë, por ata që do kenë nevojë t'i kthehen të shkuarës, me siguri gjeni material interesant. Libri Tirana e Nonës do të jetë i pranishëm për lexuesit edhe në panajirin e librit. Tasim për modën, duket se veshjet e lëkurës janë rikthyer sërish. Duaje veten vi shumë mirë është një shprehje, por të njohësh tipologjitë e veshjeve për të minimizuar defektet dhe maksimizuar pikat e forta nuk është kaq e thjeshtë. Trendet e modës së këtij sezoni vjeshdimër duket se ka një potencial të madh joshjeje dhe sensualiteti, falje dhe rikthimit të lëkurës. Pantallona, xhaket, funde dhe fustane, të gjitha të përdorura nga VIP-at, por të prezantuara edhe në pasarela. Për një fizik në formën e dardhës është e rëndësishme të theksohet beli, kurse fustanet e shkurtër ripërshtaten më së miri trupave në formë molle. Megjithatë, lëkura i jep kuptim çdo forme. Dhe me këto sugjerime se takon modës kemi ardhur në fund, qëndroni më tej me Klan.